dërgojmë gjitha. Ka ardhur drejt reduktimit. Tregjet financiare në vend vijojnë të jenë të qeta, likuiditeti në këto tregje është i mjaftueshëm për plotësimin e nevojave të ekonomisë, normat e interesit janë ende akomoduese, ndërsa kursi i këmbimit vijon të shfaqet i fort dhe i qëndrueshëm. Ky ambient financiar ka mundësuar ruajtjen e ritmeve të rritjes së kredis për sektorin privat. Në muajin shtator, portofoli kredis regjistroi një rritje vetore prej 13.9%, duke mbuluar nevojat për fonde në lek dhe në valut të bizneseve dhe të familjeve shqiptare. Megjithatë, ritmi i rritjes ekonomisë ka ardhur nga dalësim pas tremujorit parë. Ky ngadalësim pasqyron efektet negative që burojnë nga nivelet e larta të inflacionit në vend dhe në botë. Ndër të tjera, këto efekte negative shfaqen në formën e rritjes së pasigurisë së bizneseve, të shtrëngimit të detyruar të kushteve të financimit, të tkurjes së fuqisë blerëse të familjeve, si dhe të shtrejtimit të faturës së importit në ekonominë shqiptare. Projeksionet tona të skenarit bazë për 2 vitet e ardhshme sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijë të rritet dhe presionet inflacioniste do të vijnë në reduktim. Inflacioni pritet të mbetet i lartë në tremujorin e 4 të vitit aktual, por të reduktohet progresivisht gjatë vitit 2023 dhe të kthehet në objektivin ton gjatë tremujorit të 2 të vitit 2024. Ky projekcion mbetet i kushtëzuar nga vijimi i procesit të normalizimit të qëndrimit të politikës son monetare. Gjithashtu ai faktorizon pritjet tona për stabilizimin e çmimeve në tregjet e huaja dhe për zgjerimin e mëtejshëm të aktivitetit ekonomik në vend. Rritja ekonomike e vendit pritet të mbetet në territor pozitiv, ndonse ritmi i rritjes do të vijë në ngadalësim në afat shkurtër dhe do të përshpejtohet në afat mesëm. Rritja ekonomike do të vijojë të ushqehet nga bilancet e shëndosha të bizneseve dhe familjeve shqiptare, nga zgjerimi i mëtejshëm i eksporteve, si edhe nga ulja e pasigurisë në përgjigje të reduktimit të pritur të inflacionit. Po ashtu zgjerimi i aktivitetit ekonomik do të vijojë të përfitojë nga një ambient i qëndrueshëm monetar dhe financiar në vend. Në veçanti, bilancet financiare të shëndosha dhe likuidet të sektorit bankar japin garanci se ky sektor do të vijë të mbështesë me fonde bizneset dhe familjet shqiptare, duke ndihmuar si zgjerimin e konsumit dhe të investimeve, ashtu dhe mbulimin e nevojave të përkohshme për likuiditet. Megjithatë, Banka e Shqipërisë thekson se ambienti i përgjithshëm mbetet sfidues dhe projeksionet për të ardhmen rrethohen nga pasiguritë të shtuara. Këto pasiguri qëndrojnë në kahun e sipër për inflacionin dhe në kahun e poshtëm për rritjen ekonomike në vend. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë rikonfirmoi gjykimin e tij se presionet e larta inflacioniste mbeten rreziku kryesor për rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Për këtë arsye, në respektim të objektivit të stabilitetit të çmimeve, Këshilli Mbikëqyrës në mbledhjen e sotme vendosi të rris me 0.5% normën bazë interesit nga niveli 2.25% në nivelin e 2.75%. Të rris me 0.5% normën interesit të kredisë një ditore nga niveli 3.25% në nivelin e 3.75%. Gjithashtu të rris me 0.5% normën interesit të depozitës një ditore nga niveli 1.25% në nivelin e 1.75%. Në gjykimin e Këshillit Mbikëqyrës, normalizimi graduali i qëndrimit të politikës monetare nga pozicioni ende stimulues i saj në trajtat aktuale në një pozicion më neutral, është një masë domosdoshme për respektimin e objektivit ton të inflacionit të çmimeve. Në këtë këndvështrim, ky normalizimi shërben stabilitetit përgjithshëm ekonomik dhe financiar të vendit, rritjes qëndrueshme dhe afatgjatë, si dhe përmirësimit të mirëqenies sociale. Në konsistencë me qëndrimet e kaluara dhe parashikimet tona afatmesme, Këshilli Mbikëqyrës thekson se cikli normalizues i politikës monetare do të vijojë edhe në të ardhmen e afërt. Në çdo rast, shpejtësia e normalizimit do të jetë në përputhje me dhënat e reja
dhe e mjaftueshme për të respektuar objektivin ton afatmesëm të inflacionit. Këshilli mbikëqyrës do të monitorojë me kujdes situatën për të vlerësuar në kohë implikimet për ecurinë e inflacionit dhe për të identifikuar masat e nevojshme për administrimin efektiv të tij. Ju falemderit, kjo ishte deklarata e Këshillit mbikëqyrës pas mbledhjes së sotme. Nëse kemi ndonjë pyetje, s'kemi, falemderit, mirupafshim.